Superstar Jennifer Lopez dhe aktori hollywoodian Ben Jefker janë martuar të shtunën, tregojnë dokumentat e dorëzuara në shtetin e Nevadës. Çifti thuhet se ka bërë një ceremoni të vogël vetëm me familjarët e tyre. Të dy ishin fijuar më herët në prill, ndërsa tashmë zyrtarisht janë bashkëshortë dhe madje Lopez ka marrë ligjërisht edhe mbiemrin e burrit të saj. Jafkik i dhuroi Lopez një unaz fijese me diamant jeshil të prerë me një stil të ngjashëm me diamantin roz që ai i kishte dhuruar pothuajse 20 vite më parë.